vraiment tout. Et mon petit Eclem, je vis, mais avant. Attends, quand il y a quand du mi, je ne sais pas, avec frère, du mi, je ne sais pas. Ah bon, mais l'air avec les quand du mi. Mais le bon, je t'en avais à rire de moi, moi, je suis là. C'est un peu toi. Quand je viens de dans l'asile, à l'instant, alors. Il y a ça. Поначалу кошка лашка. Тунжа ответа. Тунжа отбор. А костеви? Я ме пей... Пей Чеверис. Чеверис. Прндимат, шо ке не бол хркесат ме. А значи, ви сте са... Владе Космета. Ти Чеверия Косова. Ча, па, ча, па, па, надвртет, па. Тунжа ответа. Добар дан. Си е. Ајде мир. Добро нам дошло. Палјан дет. Господжо, добар дан. Славиша. Jerutinović. Drago mi je. Ovo slaviš, a je hvala buri. Ajni mir. Već se paska dole, se spomuji ću što ću vam fal. E, kolik. Drago. Hvala. Hvala. Što kjeraš, a što? Ovo je naša familija. A kto rani, mir, visoki. Ja kjera te policist, srbiš. Babuš, Jaljuš, Svetlana, moja žena Svetlana. Mašallah. Mora što kjera... Izvolite, poslužite se. Pa, bol. Šljivovica. Aj, puno ni vet to iba, ne? Rakija, kumra, tak naš džigiricu. Znači, ja sam malo više popio danas. Mi je jak je bol bur. Nuk pobojša kurđa. Ton dita već popija rakija, mrzija. Srbija daleko. Pa da ljag, ljag. Jugoslavija moja bila je nekad. Eto, mani so, kene, a šuna van to rene, a kene toka, kene... Čuši kene... Tri kjera i paska na vara, bur. Ja? Vi, policist. Svetlana. Pa mi je to ikan mi. Moj sin Petar. Otac Ranko. I baba Đuš Milutin. Trnane, trnane. Ajde, živjeli. Zvar, zvar. Ajde, živjeli. Svetlana, ureduje. Ureduje. Ajde, zvar. Je ta shtira ka tun. Shtir të lashe vada. Shumë. Edhe na... Ere ma shtir me kan shkavel, une... Pa ja, se ta shumë kemi... Kera milicia, veç u spomena. Veç kujtim, unë nuk po bësh kuqa. Pa pa, ja me normale. Ere tu suni, vidish? Kur ke qenë polica të hera? Ne, ta man posla, maj kemi. Pa qa? Malja, po shkujnë me traktora, po ma gjunë mu. Traktor, për mi. Pa dhe kvore e kush, atë karo vetë traktori. Dabar qovek, znesh me. Po shirë, për edhe një faraltijet për s'ka me që aty nejtë. Po, hajde, kolegë, krymë mija djallë. Te krymë obligimin, më falë që e kem nase, kem mi krydo të shpia tjera, knej. Me kujshit knej, a keni raportet mira? Svi su izdajnici. Po dhe, šta je čere? Kemi 2000 euro pe shtetit, do me thonë për ndihman... Svetlana, dođi ovde? Për ndihman, për si rast social që e në jo. Kështu që ja pof shë pika në ojrit. Ne, 2000 është pak. Që është pak? Po qa që kemi të para pom? Jo. Po ma hashtimu, na kena folja 3000. Ama këshire, na kemi bo kërkesën. Svetogmi Aranđela i Svetogmi Ilija. Këshire, Ilija... Ju po ma hashi mu nimi. Jo, nuk po ta hashi. Ne. Jo, ngam, jo. Ne može. Mës të bëjmë pazarullë që këtu më të lukë. Nuk mund me bo pazarë, kur që ka që kemi të para pome. Nuk po qkush, ere nimi. O, zotni, vesh një sekunda. O, vesh të kryo, bur. Ti nuk po hangra mu, hiq. Jo, me s'pët hane të kushë, po. Êshtë direkt pe qeveris, du mëllon ka 2000 euro për njës që jonë në ndim. Ja sam tamë potpisao 3000. Une nuk po ka na qorë as budala. Daj 1000 du! Po i kem, ajde. A 3000 i kanë për tërë pa? Ja sam potpisao 3000. A këqyrë... Sat smo u redu. Ajde, falim... Milutine! Živjeli! Gam, edhe rrimën nuk keni nevoj me pagu edhe 16 vjetët, dhe ne? Ujnë këto të shqemi, pa dhe rrimën, nuk pagunë ju. A përder? Se u redu. Lepo je žive ti sa vam. Pa dhe ne, të ljo shemi të tonë. Prijatno. Hajde. Prijatno, gospodine. Prijatno. Ne vili. Ah,
Jo, që shurta e koma. Kë mingja këtu është shumë simpatika. Përsot. A ka një herë nëzire, o, brit me dore këna mojt. Shumë është i mirë. Me shala na e këthaj pak disponime se. Aj, kaj, fjabon tak, tak, tak. Kush o dhe? Pa, jo! O, pëp! A thiri kush? Po, po, hajde! A një knej! Po, po. Ha! Që të goha kon të dira. No, po, me gjithë dite. Të ngat mig! Po, të ngat! Po, të ngat! Po, të ngat! Po, të ngat! Ditën e mirë, kalosh, apo shkon ne apo vjen? Jo, po aftërt. A po hem man? Ja, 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 ja. Ja se kemi vakt veç. Erdhëm më po pak. A ne bëk kush? Çysh po jep, çysh bën nën iksajde, se ne. O, vallahi ter nën vis gjallë që jim se fare nëse kjo. Po. Ja. Po të lo, a e keni veç kët nipin, a çfarë keni këta? Po to kom nip. Ja, kom edhe vllo. Hasan. Hajde se. Ja, jolli vllah. Jo, li vla, po. Dhe dita. Dhe dita. Dhe dita. Dhe po. Ka kem sa me bona të shpija me shim, me dhjim. A për që shpija shkoj punë, me i dare, me sene mi. A për punën e ajo, a për zonën e. Ja, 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 punë asë një shim. Po, Hasanu, që dhe vla. Këtë gjoli ka ka i ri, këmë me punu. O, këtë gjoli vla, që. Hasan, ajni mirë. A u lath. Pa hing brenda? Pa? Pa? A jo, jo s'kem bak. Ja, s'kem kove s'kem kove. Atë kanë thirë me telefon, a ki full, a ti, a vlaua, kush ka full? Jo, me mu ka full, dikur, po s'mesha vesh dënima, dërdishtat. Qa është dënima, kemi ardhë, po. Më dhonë pak pore. Po, për juve na e kanë do një 500. Po. Në me thonë, me ble do mille, do që si seme, me kry do mille. A i të e do në këtë katunin, a vishë më? Pa, pa, njëtë, këtë katunin. Kush ka nevoj, që shtoj kemi t'i vetë tu. A tonë dhe ka pesin, ka pesin. Ka pesin. Po i qërë për që ta dy në shkollë i kom, për në shkollë sënë për qërë, se s'po kom e shka. Valoj na, që këni bo kërkes, ju na qa që kemi aprovu pe i shtetit na, veç thuj se që... Në kush i e vjetë një tonë dhe ka që kash, pa, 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 pa. Për pra në e dhonë, po, me më qëmë bre se invalido. Pa, pa, e di, e di, po, e di më rastin e juj, pa, pa, e di më vetë rastin. Shko puna, o puna që që kash në kanë... Qikash ne kanë dhonë, ne jemi veç argata, dhe i birë. Ju thirim juve në telefon dhe njerë me armi në shkru në zyre tona atje që keni më armë dimën. Una? Po e te bënë edhe nëse e ki për nese te për dashka. Ma i doli jam që tu. Ani bre, ku është i faqe borë zuhë që ju dhjerë. Falem dhe shumë, me të mira, kalosh i mirë. Allah i lese dhe do kej shikëm edhe ma një kësonë. Po, po, që ta shkushkojmë. Ka 500, a? U gëzot. Qështu, lenë. Qështu të mirë, falem dhe, kalosh i mirë. Qështu të mirë, kalosh i mirë. Qështu të mirë, kalosh i mirë. Hajde, ditën e E, vishë tonë va lahile mas në dore se për jetë hotë në kusën gjithë. Goja të nuk, falem dhe. Që si vynë për shtetë. Turit nera, vishë, turit nera. Hajde, mjë shtetë.